Me Sajmir Tahirin, me Mr. AA003GB, ne i arritëm edhe kësaj ditë kur shtypi italian të përmend përfshirjen e ministrit të brendshëm në trafikun e drogës dhe ky skandal të ndërkombëtarizohet tashmë. Nuk e dim se sa krinar është Edi Rama pas kësaj me ministrin e tij, por një gjë dihet se ka kaluar një muaj qyrse Tahiri gjendet në akuzat më të rënda për një ministër të brendshëm dhe ai vazhdon të jetë në detyrë. Është kthyer në një turp kombëtar dhe nxitës i krimit dhe i trafikut, siç po e vërejmë çdo ditë me ngjarjet e rënda në vend. Dhe siç e konstaton edhe antimafia italiane që është e alarmuar për sasitë e drogës që kalojnë nga Shqipëria për në Itali. Sajmir Tahiri duhet të largohet më njëherë nga detyra e të hetohet plotësisht nga drejtësia për përfshirjen në trafikun e drogës dhe inkriminimin e policisë. Çdo ditë më shumë në detyrë është një dëm që i bëhet asaj pjesë të policisë që kërkon të luftojë drogën, që kërkon të vendosë rend dhe siguri. Është një dëm që i bëhet vendit dhe qytetarëve.